Zoti Berisha më vjen keq është vetë vula e gjallë e Partisë Demokratike. Me këtë deklarat, Ilir Meta tregoi edhe një herë që është në krah të aleatit të tij Sali Berisha. Në një konferencë për media, kreu i Partisë Liris ka konfirmuar se me logon e Partisë së tij do të regjistrojë të gjithë kandidatët e dalë nga procesi primareve, duke treguar besnikërinë në marrëveshjen e firmosur pak javë më parë me Sali Berishën. Kandidatët nuk janë të Sali Berishës. Kandidatët janë të primareve procesi i primareve kanë zjerë super kandidat që nuk i takojnë më Sali Berishës dhe asë demokratëve dhe demokratëve, po i takojnë gjithë dhe qytetarve e shqiptarë. Nuk ka mekanizëm, nuk ka hile dhe poshtërsi që i ndalon super kandidatët të regjistrohen dhe t'jen fitimtarë në datën 14 maj. Edhe përsa i përket këshiltare bashkjak, mekanizmi do të jetë i njët ku kandidatet e pëdë do të jenë brenda lisës së partisë e lirisë. Kemi një marveshje historike me partinë demokratike, pësa i takon edhe të shështjesë kshilave dhe shëndrimit të tyre në tribuna, ku jo vetëm flitet për qytetarët, po ku do të vim vetë qytetarët të flasin, tjenit sigur që uh, ky bashkëpunim do të funksionojnë në mënyrë të mrekuloshme i pjotur sepse Berisha nuk po shpal koalicion me pëllë dhe po kërkon alat të tjerë me ta o përgjish prerë. Frika dhe Berisha s'kan lidhe me njera tjetërën. Me ta se me Berishen është në komunikim të vazhdueshëm, duke u konsultuar me të përshdo lëvizje për zjedhjet e 14 majtë.